Të ndërtosh një kënd lojrash në një fshat kryesisht të braktisur nga sëmundja e emigrimit është më shumë se sa një aventurë, në një kohë kur në atë zonë mungojnë protagonistët, pra vetë fëmijët. Jo vetëm kaq, por mungon dhe infrastruktura rrugore dhe uji i pijshëm. Fshati Fanar me 35 banorë ndodhet në komunën Aliko në rrethin e Sarandës. Kreu i kësaj njësie vendore, Kristo Kaishi kërkon të ndërtojë një kënd lojrash në këtë territor, pranë banesës së priftit të fshatit At Vasil Qendro. Banori me moshën më të vogël është një 40 vjeçar çoban, ndërsa më e madhi është nëna e tij, 92 vjeçare. Vëllai i priftit të fshatit pranon se kjo nisme komunës është krejtësisht e palejueshme dhe kundërligjshme, por më tepër që territori nuk është pranë publike. Referuar shkresave katastrale rezulton të jetë pronë e familjes Qendro. Një grup të moshuarish në shkruan firmat dhe emrat e tyre në një shkresë drejtuar komunës, së cilës i është kërkuar të mos ndërtojë kënd lojrash në një kohë kur s'ka fëmijë në fshat, por me këto fonde të rregullohet infrastruktura e zonës. Kryetari i komunës do të na prishë edhe murin që kemi ndërtuar këtu neve. Edhe pse do ta prishë? Do të ndërtoj shesh për fëmijë. Kënd lojrash. Kënd lojrash për fëmijë. Bëhet këtu. Pa legjë një nuk ka fëmijë këtu. I më i vogël është 40 edhe më i madhi është mama jem 92 vjeç. Këta do dalin edhe të lozhin këtu. Tu vëmë kunja edhe të lozhin të bëjnë kalla kunja. I kontaktuar në telefon, kryetari i komunës Aliko nuk ka planuar të jap shpjegimet e tij këtë fakt për të vënë një raport. Këndi i lojrave që kryet komunari Kristo Kaishi ka në plan të ndërtojë në mungesë të fëmijëve, mund të jetë funksional për të moshuarit të cilët në limitet e jetës së tyre duke se të rikthehen 10 vite më pas për të kujtuar fëmirin dhe lodrat në një tjetër kohë dhe me të tjera lojra. Projekti me vlerë 4 milion lekë është miratuar në vitin 2011 nga Këshilli Komunal i Komunës Aliko. Nga gazetari i A1 Report bëhet e ditur se projekti është gati dhe tani pritet të ndërhyet në teren.